Ja 15 arsyet pse hebrejnte janë me të pasur. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Jo, kjo nuk është një video antisemitike. Është edukative dhe shpresojmë se do të mësoni diçka deri në fund. Gjatë historisë, hebrejnët janë perceptuar si të pasur. Por nga buronte kjo retorik? Ne e dim se hebrejnët, si të gjithë njerëzit, kanë klasën e tyre të mesme, të pasur si dhe grupin e tyre me të ardhura më të ulta. Pra, sot ne do të gërmojmë thellë në këtë proces të mendimin. Mirë se vini në Beje Vete, vendi ku miliarderët e ardhshëm vinë për t'u frymëzuar. Nëse nuk jeni abonuar ende, atëherë çfarë po prisni? Klikoni butonin subscribe për të mos humbur asnjë nga videot tona. Numri 1, judaizmi dhe pasuria. Judaizmi nuk e hedh varfërinë si një shenjë drejtësie, siç mund të bëjnë besimet e tjera. Në vend të kësaj, ata besojnë se çdo person duhet të shmangë varfërinë dhe të punësohet me fitim. Për të fituar jetesën e vet, kjo është një vlerë themelore që ka çuar në një etikë të mirë pune dhe një përgjegjësi personale për secilin person që fiton ruajtjen e tij. Judejnë gjithashtu besojnë në bamiresi. Ata besojnë se 10 deri në 20% e pagave duhet të shkojnë për qëllime fetare dhe bamirëse. Megjithatë, ata nuk besojnë në mbështetjen në bamirësi për të ngritur veten, dhe sigurisht jo për të bërë barë për komunitetin. Rritja me këtë lloj mendësie krijon një themel të fortë për të parë suksesin si opsionin e vetëm. Numri 2, hebrejnët evropian nuk mund të zotëronin tokë. Nëse mendoni se antisemitizmi u popularizua vetëm në luftën e dytë botërore, mendoni dhe një herë. Populli hebre ka pasur një histori të vështirë, duke përfshirë të pamundurën për të zotëruar tokë në Evropë që nga kohërat e largëta mesjetare. Por ku ka vullnet, gjendet një mënyrë. Pra, hebrejnë gjetën mënyra alternative për të ndërtuar pasurinë e tyre jashtë posedimit të pronave, duke bërë tregti deri në ditët e sotme ku ata ende kanë një gjurmë të madhe në shumicën e vendeve. Kjo krijoi një rrjet sigurie për komunitetet hebreje, sepse aty ku nevojiteshin shërbimet e tyre, ata ishin të sigurt.